A u mërzit o, bab? Jo, bir, jo. Çka ki që po rri tu menu? Po qysh mor bir mos me nejt tu menu. Po që 2-3 ditë Osmani s'o në shpi. E mos kofsh plak i shpisë se krejt derdet bin n'kry. Hani be bab, mos ja baj gajlen Osmanit se... O bab, ai u konë edhe para do vite qështut. Ka shku ka 2-3 ditë ka dal e nuk u kthejke në shpi hiq. Po, dikur u kthye. Po bab e kemi një hall tjetër na. Ha, ure bir, fol. E ishalla hajr është. E ishalla. E kena bisedu edhe me Hanën, me ia gjetë një nuse Osmanit. E, e, po mirë paskit kujtu. E çka po ta merr menja? Nashta rahatohet e nuk po, del ma. Po, vërë, mirë keni kujtu. Shumë mirë paskit bo. Po qysh the? Bab, daja Beqë, gjithë u konë gjallnik për këtë punë. E i ka do rreth e do shoqni, nashta edhe qëtë punë nashta po na kryn. E, qysh ju paska shku në mend. Mu hiç s'më ka shku mendja te Beqa. Po. Për zotin i shkojnë dorës këto punë atij. Menjëherë çohu e shko thuj. A me shku, bab? Po, menjëherë bile shumë je nalë, menjëherë shko. Po shkoj po të takoj dajën, po. E du mi thonë. Menjëherë thuj. Bile, thirre, edhe në të vjen, në shpi në të vjen, në të vjen të na, po. Ani, bab, u kry, bab. Hajt, bir. Du mi thonë, daja Edhe pse lëmë bëni, thuj, ka thonë baba, marrë të shpi. U kry, bab. Dajës Beqë ku mi thonë. Po, bir, hajt. O, daja Beqë, bre. Po qysh je o daj? Po ku je o një poq? Po që dhe daj që? A je mirë? A je mirë? Ti, ti, mirë. Po kalon, a je mirë, a Mirë, mirë, që kish netën? Mirë, mirë. A një shyqyr o daj, shyqyr. Unë isha me dalë unë. Po, Qa, qa të ka pru? mirë masi ardha pak ma herët se, o daj, ti pe din punën e Osmanit. Po. E thash, me të thonë dhe një fjalë, një muhabet me bo pak me Pa, ty, ma se thuj. gjithë na ki ndihmu. Hajt, ko. E, Hajt, thuj. Nashta baba edhe pak e din. Po? Po dhe unë po tham, m'ja gjetë be një nuse mu bo sebep, o daj se ti ki njofsi e rreth mirë. E m'ja pas gjetë një nuse Osmanit e kishe rahatu edhe ato. Po mirë, mirë, mirë kish me konë, po... A e dini ku, a kini ju dikon të e keni qitë në sy, a... Jo, da, jo, njerë jo, po nëse këshyr ti, i shkon shumë mirë se... Me rënat e mi me këshyr. Po, mirë është. Për, si nipi për daj, mo. Se edhe neve po na qetë telashe, po shkon ane ane, nuk po vjen ka 3-4 ditë. E nashta është pak ma mirë, m'ja gjetë një nuse e rrinë te shpia. Qa? Mirë e ki, mirë e ki. Këshyr daj, mos e len anash këtë punë. Jo, se do të këqyri, do ta bëj të pamundshmën për një maj djalë. Bajagi jon çu pesh. Po, po. Duhet me ul. Veç gruja e ul. M'ja gjet atij një nuse, nuk del ma pi shpis kurr. Për atë punë edhe unë e thash. Po? Daj, unë ti thash këta fjalë, po e din ti që pa Isën e babës nuk muj edhe me fol, po a shkojmë te shpia edhe me babën folim pak, edhe nashta ti thotë edhe do fjalë, se Po, mirë. nashta unë fola, po pa babën nuk ban hiç me Mirë. fol. A, po shkojmë me njerë. Shkojmë daj, Hajde, hajde super. mirë se vjen, hajde, hajde. Hajde. Hajde daj, hajde. Hajde, hajde. O, bazo. E, hajde Po, me ku qate. je? A je mirë? Hajde mirë se erdhe. Baba u lodhe. Jo, bir, jo, a erdhe ta? Po erdhëm ka dalë me dajën, shkoj E, takova po i shyqyr Zotit. shpet je, si, si. E, çka me bo? Merhaba, Beq. Merhaba. Qysh je? Mirë. Qysh janë ka shpia? Mirë, mirë, shyqyr Zotit, mirë. Vetë mirë po dokësh. Po mana. E, po, mirë, e? Ti? Mirë, po, A je mirë. mirë? Po. Plakën që e kije? Po, është diçka. Djemë No. po të ngojna, i Po, qa. po, mirë, mirë. Shyqyr. Shyqyr, pi zotit, mirë, po plon që ashtu, qa me bo, po. Gëzom, gëzom. Po, çfarë t'reja kemi, ky djali erdhë më thirri, faleminderit. Erdhë më thirri, ma pru selamin tënd. Udhës pak, diçka. He, marë beqë. Më kallzoi, po... Unë e çova te ti. Po? Edhe... Krejt kishëm harru m'i thonë që kudo që të shkojsh, me kallzu se djalin e kemi pas të martum. Ka shumë rëndësi kjo, shpia jonë, s'duhet mu koritë. Ti e di që une mashtrus kurrë s'jam konë. Ja, ja. Edhe mos me më pas porosit, unë miqtë e jaronat që i kom, unë e drejt ju kallzoj, se unë due me majtë miqësinë, nuk due veç hajt pe e krym punën, edhe e mashtruem. Une e kom pas nërmend, m'i kallzue. Po shumë mirë. Jo për qëto, për qëto. Puna si herën po. e kalume. Jo. Qështu me mashtrime po bon, edhe kumet. Une krejt, ja kallzoj qysh janë sendet. Drejtësia ma dy onë, Beqo. I kom do ide t'miat, ku mundi me shkue, po se... a ju a kini dikund, ku a, qysh a, helbete, mos... Po veç ti ki bukur shok. Na s'ja kemi vnu synin kërkund. Po mirë. Që kaq deshta me dit, se helbete, nashta ti ki edhe adresë, ku ki... Veç mos harro me kallzu që jo, jo. u kone i martum. Krejt, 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 qysh është, se po mendoj me zgat kjo punë, mu bo përnime, mos mu bo horë, krejt qysh o, atëherë une po shkoj, se i kom edhe do punë, Inshallah. E, shkoj unë, e shoh, i kom idetë e mia. Hajde me të mira. A përcjell beq. Jo, rri, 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 hajde, përcjell. Ani, hajde, ani, përcjelle. Hajde. Hajde, po. Rruga marë ju koft. Shumë ra idiot. Eh, moj besë, se dhonë për qëta dola këto me ty. Deshta me të kallzu që dje kur jem kanë tu ru gjan, ka ardhë qaj djali e ma ka zanë pritën. Po? Folëm pak e më tha edhe sot mu zatet. Po unë s'guxova pi babës me dalë vetë e tash të marr edhe ty. A dej sot ki mojtë fshat për mi e motora? A din farë bobe ki na, na mytë? E, moj motër, po nashta se merr vesh baba as ti mos i kallzo. Jo motër unë nuk i kallzoj, nuk guxoj mu përzin kësi punë. Po rri veç sot me mua e tani. Jo motër, jo. Na myt baba, e din çfarë bobe kina. Ani hajt shko në shpi pra se tani unë vi. Hajt motër. Hajt nuk vanohna. A je lodhë? Ojse? Hajde, hajde ma që knej, hajde ma knej. E, të me kum bo pak, edhe za pak se u tuta thash mos paner. Ja, më tani. Qysh je? Mirë, mirë. Se pas ke marrë shtokën, se s'të ishe mirë ullë, ptje. Po, i erdhë me motrën e... Po, a, ku met aja? Ja, u kthy në shpi se i pa do pune e ly babën. Po, a? Ani bre, mirë, mirë. Qa bone ti? Sa në që atë në shpi që i naj. Ani mirë bashkë. E, ojsha, ojsha. Vallaj më jojshe, me thonë diçka drejt. Fort që të më pëlqy. E, bashkë eshe interesun, me ditë edhe, ai baba jot kanë e ka fort se për, për zemër e ka fort jaran, edhe, me ja çu mësitin. Ai baba s'besoj që më pranon se është motra ma e madhe dhe e vogël jam unë hale. Ma pranon që s'pranon ai, ça ka mos me pranu? Po ti, me më kallzu, ai baba jot, kanë e ka si ma, ma jaran, e që ja ka hatrin kogja fort. E atë pjesën tjetër, ti veç më kallzo kanë e ka për zemër, ta boni tim krejt, që hajde ma, hajde ma knej. Atë pjesën tjetër, a pranon baba, a s'pranon, ma le mu. Ti veç më thuj, kanë e ka baba si jaran, e t'ja çoj mësitin. Se vallahi, je tu më pëlqy kogja fort. Po e bacën Beqë e ka ma jaran baba e s'mun m'ja prish qefin atina. Bacën Beqë? Beqën? E, de, de. Po ne, a po thu për atë bacën Beqë, si ka shpia në kudër? Qaj. Këshyre, more. Po në bacën Beqë, bash, bash doje e kem në ato. E, që më duket dhe i ka mu kry ke farë punë. Fort mirë bone që më kallzove për këtë farë pune. Se më shumë edhe zjemi, më shumë more, diçka i koftë. Jo, le, le, zjamin se unë e po heq se te e dhe që ja bën kësaj pune. Po i baba nashta më lyp në shpi e s'ka që i thot besa e... Po rri bre edhe pak e tani shka. Ja, ja, s'moj. Ani, ani. Ani, këtë farë pune, unë e kry tash, ti në rrugë më qite, Ishalla, o hajre o kismet. E, ojshe, ojshe. Hajde, pra shkoj, mos, mos, mos rreziko ma shumë. Hajde, e shihmi kismet. Nesër, nashta nesër, nashta sonte, po, nashta edhe nesër. Te, Vjen mësiti kismet. Hajde, te. Kju, kë. Saliu! O, Sali! O, hajde, hajde! A je këtu, e? Po, po, hajde, bet, hajde. Ah, Mirë se ke ardhë. mirë se ju gjeta, a jeni mirë? Mirë. Mirë, bet. Qysh p'ja kalojsh? Mirë, bet, bet, mirë, ha. Tash po e mbledhish verën ka e ka Ka dal, po? ka dal. Ti a je mirë? Mirë, Ka shpia? mirë, mirë. Ti vet? Po kalojmë qështu. Apo mundesh ajo a? Aj, qysh i kemi vjetët mirë. Mirë, mashallah, mirë. Ti rahat, ke Mirë, mirë, bet, Në shpi? mirë. Mirë jemi, shyqyr. Probleme jo? Jo, shyqyr Në sevdat Zotit. Mirë, mirë jemi, shyqyr. Oj, qik, E, o, bob, na qitë ka një kafe me beqin. u kuj, bob. Baca e lodha e mirë. Jo, jo, mirë. jemi. E, be, beq, mirë ke bon që ke dalë. Po do të dalish, do të dalish dhe njerë dalish për qejf, dhe njerë për punë, dhe njerë për hall. E tash pe mbledhim kada kadal verën, punë po ka boll, Po. s'po na bjerë shumë me dalë. Po, po ka nevojë njeri me dalë te njëri tjetri, se edhe fëmija kur përritën nuk pinjojnë edhe shokët e babës. Jo. E jaronat. Qashtu, qashtu u bo, po unë kishte motra pra. Po, Edhe më kanë que si mësit më kanë que të ti. hajli ko. Se unë e di, po ata granimi pi di ma mirë këto punë. Kishe ti qikat goxha mbylyk kishin ardhë. Qysh më tha. Po. Motra më po. tha, unë s'e di. Po. E, erdha... Hajde. Qa bo, po, Hajde. Po rrit, bebi. Faleminderit. Pas bo mirë. Po më vjen pak si pa lidhje me të thonë, po tash amanet e kom me ta pru qëtë porosi. I ka bo do vjet ai nipi jem, goxha boll djalë i mirë është, po pi ikin vjetët. Po. Unë e mora përsipër me ardhë me të thonë, qysh i ke sendet ti s'e di. Po be veç, i kom dy vajza n'bylyk janë, e Besën e kom përpara, masnej Ajshja, e dyta. Po tash s'po di. Sali, une asnjanën s'e ngjo. Hiq as Besën, as atë tjetrën nuk e ngjo. U ban do vjet që po rrim bashkë, po, po bëjmë po, muhabet po, bashkë. Po, jaronat vjetër. Nuk ma ke dredh asnjëherë. Edhe unë s'ta dredhi. Ta kom hatrin o veç. Unë po due Mu kanë me ty, qysh jemi kanë përherë. Po, ishalla. Ky nipi jem, o kanë i martuat njëherë. Po, u ba qysh u ba, u prishën, tash kaloi një kohë që është pa martue. Tash i ka met danka i ve. Po, Ai s'ka nejt shumë gatë ma tjetrën, po i ka met danka sikur i ve. Qëtë behane veç mundet me e pas nipi jem. Veç, s'di çka të thomë për atë punë, po menomi e kqyrim, bisedojmë na prapë për këtë punë. Ani ti kqyr, po... Se edhe ai djali koka pak në moshë. E... Unë s'po du me të rre. E thash temën. Menohu edhe njëherë mirë, e unë po eci, po kom u dok prapë. Izën, Sali. Izën paç. Hajde Osman, hajde. A u lodh o babë? Jo, bir, jo, jo, jo. Bir. Ka dale, ka dale. Qa bëtë ju? A mu nerdhët, po? Vallai po ka dale, po, çka me bo? Mirë, mirë. Me Osmanin qëtu ane ane. E masi ka ardh tash po dalim ka. Mirë. Me punu ka pak. Sa me hup vaktin. Po, po. Mirë ja keni bo. Po. Bab. Fol bir. Unë dajën e takova, e i thash për atë punë lidhje me nusën që po dojmë ja gjet Osmanit. Po shumë mirë paske bo, po. E tha, i foli do fjale ta shofim tash çka po thot. Ani po shumë mirë, mirë paske bo, po. Inshallah kismete. E për ka nuse? Për ty o bir. Për ty o Osman. E qa keni bo se, jo ty me, unë s'pe di sen, a s'më kallzoi ky sen. Po ti ma i ri o bir je. Ta gjetëm një, si shkon nafaka jote. Po. Tash Duhet me të martu gjithqysh. E, e çova te, te daja Beq me këqyrë dikund një nuse për ty. Koftë kysmet, bohet, s'ke kysmet, na pa ta gjetë një ose lonë, po qa me bo, Beqës s'i shkojnë shumë për dore këto punë. Ka kitë gut pak, bre bab. Pse bir? Jam bo me një farë çike. E, I shkon të në gjanë. Që, që. E jam bo me një farë çike, e më pëlqen fort bo. Allah e. E, qa je, ti, qa je. Cilën e she, cilën e she, ky i pëlqen që është. Po, po, Allah e, pasha, zuhet e më pëlqen fort bo. Po, bira. Edhe, e veta e kujna është, e veta, a din, pak si perrotla, që po, po. E është çika e Salihit. Qy qy? Po. E Salihit. E paska çik Salihja. Jo, dhe ose pas na ditë edhe unë. E besa e veta kanë ko si ma jaran ai baba jot, se më interesoj ke pak me ditë. A din? Aha. E tha, bacim Beq. Qysh be dajën Beqa? Po bre, Sali ish, ish, jaran kry kreje me bacim Beq. E edhe, bile që po ma qelë t'jo për para, se unë për qëta, thash edhe t'jau qeli pak që tem, që m'ja bo m'ja qu dajën Beq Salihit, e nështë ta po kismet se valla e bo besh, ah, Valla e bo, se pak kjes nërse bo me po adin. Na mytë me nu, Ani plaka, gruja jote, reja jeme do me thonë të me nu, qysh me martu, ky veç. Gjithë nuk ma që shtu të ky babë. I mlut. E, goca më lut ti djek dur, e bire, e bire. Po ti ngo, qa po të thëmë? Po, babë, fol. Mas jerë që ky muhabet të shumë shpet, hypju komve edhe një herë shko der të Beqa, se Thonë, sa është hekri nxehtë e mos po bohet diçka. Si s'pritosh, Ja, ba, fill biq, vet, ja. në qëtë udhë, shko edhe një herë, bile, bile, me një herë shkoni. Hiq, bab, mos e ki gale këtë punë për Osmanin, a? Oho, gjithmonë. Veç që dhe mbecë të Salihi, pe që në e kënd tjetër e, e ban bërllëk. Po, mos e ki gale ti se i dim na këta punë. Pa, hajt ti, ishallah rahatohesh. Po, ishallah, valla. Ba, ba, shkoj unë pra. Hajde, shko birti. Unë s'po vi. Boni selam. Ah, Ti, shko babës qitju gjonve. E di që e ki mërzi këtë punë, fa. Ja, ja, ja. Hajde, babë. Hajde, po shkoj, Qitju, po. E kthejna. Ani, bir, ani. Hajde, daj, hajde, hajde. A bazo? O, hajde, beq, hajde. Baba u lodha, mujte. Që, që, ju, a mu nert. Po, po, ka dale, be, baba, qa me Qysh je? Mirë, o beq. A je mirë? Po, po, A je mirë. burr i fort? Po, mirë. Me halle me derte? Nom jemi. Mirë shumë. Ju mirë? Mirë, po kalojmë. Shyqyr. A na prune farë xhevapi, a jo, a? Unë për qato dhe erdhëm. Jem konë te një farë jaroni jem. Kum folë me to. Nuk osht se më priti ku me ditë sa mirë, po s'di çka të thom. Mu dok sikur ai s'mundon me vendos pa pyet gruan. Edhe ja piva qatë kafe edhe dola me njëherë, nuk nejta shumë. E lash në të fole me gruan, me familjen, e të shohim. Po mirë. A i kallzove që u koni martum veç? Ja, ja, krejt e kom kallzu. Shtek që prishëm unë me Salihin nuk e kom. Unë i tregova krejt qysh është puna. Ha mirë. Bash për çikën e Salihit e ka daja. Çikën e Salihit, bile bile edhe të voglën. Ajshën. Se Osmani mu më ka kallzu për këtë punë, e bash për Ajshën e ka fjalën. E u bre. Prit, prit. Çka jeni to? Më ju tash se Ju i pas të fin kësaj pune, apo Osmani, a... Osmani, beq. Po, po. Unë do me thonë, bash që aty pas kum shkue. Bash që ashtu pi bjen se më ka kallzua Osmani mu. Abas, kjo punë nuk ka loj. Beqo. Çohu. Bjerin konak edhe një herë. Abas, unë shkoj. Po, qëto vëshvëshët, nuk ja thom. Edhe me dalë nesër dhe punë, unë nuk e marr për mi veti mi thonë që i kam ditë. Unë ja qoj selamin. Masi ma la si varët, po shkoj edhe njerë. Po, këqyr pak edhe me djalin të shoh puna, mos të bëna horë. Beq. Se na del ma zi se herën e parë. Për çikën e dytë? Ja përmendi edhe unë, për çikën e dytë. Qysh e pat emnin be djalë? Edhe një herë. Ajshe o daj, hajde. Ajshe. Ja përmendi, për çikën e dytë Ajshën. Izëm, unë po Izën dal. paç. Beq. E bofshi natën e mirë, e unë të kallzoj. Çka të Po, ka, beq. diçka të re, të kallzoj. Ta Babë qoj një për selam. cili dajën veç. Po, mirë. Fol, Sali, o! Sali! Hajde, hajde! A të kemi këtu, e? Po, po, hajde. Oh. Mirë se ardhe. O, mirë se të gjeta. Ulu, beq, jepja. Qysh je? Mirë, be, beq, ra. A je burrë i fort? Mirë jemi, shyqyr Zotit. A po punojsh, a po vish? Ka pak, ka pak tonat. Shyqyr. Ti a je mirë? Mirë. Ka shpia? Mirë. Vetë, a po mundosh? Pa, e, po mundim, ala, ala, ala të fort jemi. A jeni përgatit për dimër a jo, a? Po, po mundona me tonën, ama edhe do punë qera s'po na lanë rahat, be. Po, po, çka ki me bo? Derën ma qiti që e motra. Nuk po më le rahat. Ka me më prish edhe me ty. Se Jo, s'ko me be, të lanë, bes. edhe unë ty rahat s'ko me të lanë. Jo, be, be, se jarania nuk prishet fort kollaj. Po si të të mërziti shumë edhe prishet. S'ma merr mendja. A ke bo një llaf më kallzo si burrat. Mër beq, unë kum fol edhe me shpis, për të tregoj që ma shumë që jo, se pa e martu, pa e feju këtë madhen, dytën problem. Kismetit nuk i dihet, Salio. Mos u ngut edhe ti. Po, beq, po, po, e, e kemi bo muhabet. Beq, masi ma tregove punën e djalit, nipit, që e ki. Po. Edhe unë për ta tregoj punën e çikës qysh o. Po. Se kur u kon e vogël, u përvlu në ujë, nxehtë. E, kanë ardhë, bajagi do njerëz e kanë lyp çikën, po sebepi qasaj behonës, i, i kun kallzu drejt. E, janë largu, kanë mendu që mos o naj sen tjetër. E, Nejse, nejse... E, kështu që po më vjen keq, beq, po jo, nuk mundem me dhonë. Ishalla, jarania jonë vazhdon, Po, e ishalla, qysh ta po. kismet ka mu bo. Po, ishalla, po. Izëm. Izëm paç, beq. Izëm paç. Abazo! Hajde beq! A u mërzit o bab? Jo, bir, jo. A mun aftë ju? Po, po, ka dole. Si shpesh po vim, a? Jo, mër beq, çfarë shpesh, miki te miki. E po s'kemi shka me bo. A je mirë? Mirë, po. Ti? A kini dimën se sivjet herët po do m'ja ngjit dimnit? Dron kemi e qashtu, po... Qajo kryesore? Mos ke ane. Kesh. Kesh edhe... Ma përmendi atë behon që pi thomi na mm-hmm. për djalin. Mm. Salihi më tha që edhe qajo çika ka behone. Ajshe, a ke Ajshe? Po, po, daja beq, po, Ajshe. Për mu s'ke, kush e di se çka po pe bëjnë ata të madhe, tha kur ka kon e vogël ajo, ja pas kanë djeg krajnë me ujtë valë, nuk e di çka më, më tha edhe a deshti me më largue, a nuk e di këtë punë, po ma përmendi qëtë behone. Po unë i thash, qysh to kismet, Bëhet. Po ma prej. Jo, thë. Jo, bre. Pa martue, tha, vajzën e madhe, nuk e jap, tha ato. Po duka... Unë s'kom shumë, unë s'kom shumë vakt, Ti... veç erdha me ta pru qëtë lajm, Hajr bofsh. se i kom do punë i lash. Ani beq, hajr bofsh. E na... Unë mo nuk shkoj atje. Veç që korito. Po presim. Nuk pres, me shku atje dhe ai me më përzon mu. Jo, definitivisht jo, tha. Kqyr çka po bëjsh, djalit t'i dhash zoti shnet, e qysh to kismet bëhet kjo punë. Ani beq. Ajde mirë meq, zoti. e izëm. Shkova. Përcille bre Po, mirë po, që po, ti. po. Hajde, Valla marrë përcjellim. beqo. Ajde, marr paç. Eu. Sali, eu. Ajshe? Hajde. Ka me prit? Jo, jo. Në diçka i mërzit shumë. A ke daja Besë prom? Ke foli me babën, a. E çka thanë? Allahi, qysh i ka thanë herën e parë edhe tash. Do me thonë, aj, kurqysh nuk po do me ikë kësaj pune. Jo, e besa besë jom edhe ma e vogla. Hmm. E, e qysh po thu me ja bo, Ajshe? Vallahi. Se unë, s'po ta di edhe menimin tanë fort e fort, e tani s'po di edhe qysh, qysh me fol. Po as unë s'kom mujtë me të thonë veç edhe ti mu po më pëlqen. E, Ajshe, Ajshe. Po, t'ja bojmë qysh ja kam bo plot herë. Hajde ti të na, po të grabiti me një farë forma qysh e thojnë këta, edhe dikur s'kanë qare pa pranu. Po baba mu më tranon, e të nxjerr telashe edhe ty. Jo për telashe s'na nxjerr, po se edhe ngjihet me dajën Beqë edhe na e këna lyp dy herë qysh është adet, ai s'po don. Kështu që të bojmë qysh e kam bo edhe plot herë, e ty be s'ka qare pa ardhë, e me nejt, e me pi çaj, edhe të bojmë qysh e kam bo plot herë. Se tjetër zgjidhje s'kom, ja çu apet dajën Beqë, apet shkoni thot, ja jo, ja ne, ja e vogël, ja, apet refuzon. E, që je e pajtimit, hajde. Ti i din krejt, edhe unë ty po të besoj. Ani pra, veç, për hajr na koftë. Edhe po shkojmë drejt prej shpije. Hajde. E, moj nuse, moj nuse. Lejle, a u mërzite që i le ata në shpi anej? Pa, jo mërzita pak për nonën e, pak për babën. Qështu si adetet tona, mo? Ja, ja, qashtu është, qashtu është. Mërzi është, po... Po ta dhom besën që sa herë të mërzitesh, e sa herë të kish qef, ki me shku me nejtë te nona. Po, more, inshallah, bon Zoti mirë. Po, more mirë, s'ka qare, po, po, se... E baba jot me dajën Beqë, jarani. E... I vjerani, i vjerani kësaj pune. E, nuse, nuse. More, a po m'bojnë sytë? A ka ka i farë shenje qëtu? Se pas na pas vrej qët farë shenje në dorë, une? Çka ki në këtë farë dore kështu? E more ti njeri, mas jam vete, edhe unë po të kallzoj. Këtë shenjë e kom qysh natën që kisha lindë. Në shpi ish pas kanë një musafir, e kish pas hup rrugën e tani baba i kish pas ba konak nja dy ditë. Ma shumë s'di sen për fatin e tij veç, po m'doket që ish pas kanë budall. E natën me gjykim, ma kish pas djeg dorën, në djep sa jam kanë. Për këtë histori s'di sen ma shumë as unë. Veç qysh më kanë kallzu mu, edhe unë po të tham ty. E, E ti njeri, qa po çuditesh? Qaj budalla që të pas ka pas përvlu ty me gjygim natën kur të ke lind, qaj budalla jam konë une. E, e, e pata pas hup rrugën, edhe erdha te, te baba jot. Edhe më boni kanak. Edhe më priti qysh ma s'miri. E ra me flejt, e krejt, edhe... Natën e dytë, isha pas kon me i para ëndrre, tu e pa fatin e jetës tem. E zoni yt ma ka prish ëndrrën. E më dol gjumi, e fort diqysh u mërzita e nervoz, që ma prishe ëndrrën, se kesh tu e kqyr fatin e jetës tem. E u çova, ish pas kon gjygym, e të kapi atë farë gjygymi, kishe ka ujë të ftoft, e të marrë thu me i farë tepije, e me gjygym e në trup tanë. E nëse mi ra ma shkurt këti farë muhabeti, fati jem koke pas konë ti. E fati koka i pashmangshëm.